Ndërtesa më e lartë në Shqipëri sot është 150 metra. Katër të tjera që vinë me radhë, me lartësi 110 deri në 135 metra, janë ngritur në një perimetër shumë të vogël e në një kohë të shkurtër, pranë saj në pjesën qendrore të kryeqytetit. Secilës prej tyre i është vendosur një emër me të cilin identifikohen si marka tregtare. Kulla më e lartë në Shqipëri do ta humbas pozicionin e saj nga një tjetër godinë me lartësi 205 metra në qendër të Tiranës, e ndërsa Gara vazhdon, ka dy qëndrime për këtë dukuri, disa e quajnë zhvillim e të tjerë marrëzi.